Komuna e Ferizajt dhe Ministria e Inovacionit dhe Ndërmarrësisë kanë nënshkruar sot edhe zyrtarisht hapjen e qendrës së inovacionit dhe ndërmarrësisë. Ky memorandum bashkëpunimi u nënshkrua nga kryetari i Komunës së Ferizajt Agi Maliu dhe ministri i Inovacioneve dhe Ndërmarrësisë Besim Beçaj në ambientet e Universitetit të Shkencave të Aplikuara në Ferizaj. Gjatë kësaj ceremonie u tha se për herë të parë Ferizaj po bëhet me qendër të inovacionit dhe ndërmarrësisë. Hap ky shumë i rëndësishëm në përgatitjen e kuadrove për nevojat e tregut. Në fjalën e tij, kryetari i Komunës së Ferizajt Agi Maliu ka folur për rëndësinë e hapjes së kësaj qendre dhe mundësinë rrallë që tani tutje do ta kenë të rinj të këtushëm. Kjo datë paraqet fillimin e rrugtimit në kalendarin e investimeve në qeverisin time dhe guthemerin e palëkundër të përspërimit ton ekonomik e shoqëror në nivel lokal. Zonja dhe zotrin, e kam thënë disa herë, Ferizaj është kryeshteti ekonomik i Republikës së Kosovës. Komuna që po nje ritme të shpejta të zhvillimit të qëndrueshëm dhe sigurie të investimeve të rëndësishme publike e private. Vend i mundësisë për gjithë dhe infrastrukturës së nevojshme për të realizuar idetë kreative e biznesore. Edhe ky projekt do të luajë një rol themelor në jetësimin e politikave tona zhvillimore ekonomike, si edhe atë për cilën qeverisja ime është e vendosur dhënjes së mundësisë së barabartë për të gjithë. Në kohën tonë moderne, botën e mbuluar dhe kontrolluar nga teknologjia, inovacioneve që po zvoglojnë hendekun në mes njerëzve, shembje së murit të pakalueshëm, dikur të qasjes dhe komunikimit, lehtësimit të përditshmërisë sonë, investimet në këto projekte janë dëshmi e qartë se shoqëria jonë, vendimarrësit e nivelit qendror e lokal, kanë tashmë një agjend të qartë investimesh të vlefshme për të lehtësuar tregun e punës nga pesha e punëkërkuesve të moshës së re dhe zhvillimit tonë të përgjithshëm. Ndërsa ministri i Inovacionit dhe Ndërmarrësisë Besim Beçaj ka thënë se Ferizaj nga sot po shënon një fillim të ri për të rinjë të këtij qyteti që ka një zhvillim të mirë edhe ekonomik. Ai premtoi financim dhe bashkëpunim që idetë e të rinjëve të zbatohen në përpikmëri dhe në hap me zhvillimet e teknologjisë në botë. Synimi i qendrës për inovacion është ne të fillojmë të mendojmë që jo vetëm t'ju japim nxënësve dhe studentëve tonë vetëm njohuri teorike, por ato të shëndrojmë në gjëra krejtësisht praktike dhe ta shfrytëzojmë potencialin e tyre për të dalë nga ata ide, projekte, produkte të cilat janë konkurente në të rajonin. Dhe kjo qendër është hap konkret për Ferizaj. Dhe kjo qendër synon që ta lidh sektorin privat, se synon të lidh institucionet, akademinë, komunitetin e teknologjisë informative, por edhe shoqërinë civile. Ne dëshirojmë që ai penetrimi i shpejt i internetit në Kosovë, që është mbi 80%, të shfrytëzohet për efekte ekonomike, jo vetëm për rrjetet sociale. Të shfrytëzohet për të bërë forma të ndryshme të blogjeve të cilat do të rrisin komunikimin, të shkojmë në harmoni me gjitha ato që quhen sot crowd financing, që të shkojmë në harmoni gjitha me ato që po thirret inteligjenca artificiale. Të marrim shembujt e mirë që i ka Kosova. Për rëndësinë e memorandumit të sotëm, një fjalë rasti ka mbajtur edhe dekani i Universitetit të Shkencave të Aplikuara, profesor Afrim Loku, i cili shpjegoi se studentët e këtushëm tashmë e kanë një adresë të re për avancim të njohurive. Besoj shumë që ky është ndoshta projekti më i rëndësishëm që ndonjëherë është bërë në komunën e Ferizajt. Sigurisht që këtij projekti do të jemi në dispozicion edhe ne si Universiteti Shkencave Aplikative me studentët tonë, me idetë tona kreative, të cilat do të jenë sigurisht një mundësi më e mirë, më e madhe, një shpresë më e madhe për gjithë ato të rinj të reja të cilat kanë ide, të cilat ide tash kohën e fundit po i mungojnë bizneseve tona, jo vetëm komunën e Ferizajt, por në gjithë Kosovën. Por atë arsye, unë ftoj gjithë studentët që me punën, me kreativitetin e tyre, me idejët e tyre, të cilat nuk kanë qenë të pakta në Universitetin e Shkencave Aplikative, të ndalen të mendojnë, të punojnë, dhe tashti idejët e tyre mos t'i mbajnë për vete, po vendosin dhe këto ide të i transmitojnë për mes të inkubatori, cili është jashtëzakonisht rëndësishëm për vetë studentan dhe gjithë ata të cilët
kanë synime apo kanë ambicie të shkojnë përpara në drejtim të ndërtimit një karriere më perspektive në vendin tonë. Dhe ndoshta e fundit i është zgjedhja ajo cilën ne duhet apo student tonë apo të ri tonë dojnë që të brellin në vendin e ndryshme. Qendra e inovacionit dhe ndërmarrësisë është planifikuar që të vendoset së shpejti në ambientet e qendrës së kulturës në Ferizaj në një sipërfaqe prej 1000 metra shkatror, ku do të ketë disa fusha në të cilat do të mund të angazhohen ata që kanë ide për biznese kreative apo për shpikje të ndonjë elementi e që nuk është dhënë kjo mundësi më herët.